përshëndetje shikues të nderuar, edhe me një emision nga fusha e shëndetësisë tashmë të njohur për ju, bëhet fjalë për emisionin Pro Vita, por edhe kësaj radhe të realizuar në teren. Jemi në Tetovë, më saktë në Universitetin e Tetovës, ku me rastin e një konference që u mbajt kohë më parë këtu në Tetovë, ne takuam edhe doktoreshën Aurora Meta nga Gjermania, e cila është mjeke familjare, mjeke në urgjencë, por gjithsesi edhe psikoterapeute. Dhe normal se e shfrytëzojmë rastin, duke i falendruar asaj që pranoi të ndaj kohë dhe të na mundësoj realizimin e këtij emisioni, ne do flasim po për këto tema nga fushë e psikiatrisë. Më sakt do të flasim për post-traumat ose çrregullimet post-traumatike, por normal fillimisht doktoreshë, faleminderit që pranuat të ndatë kohë për të realizuar këtë emision dhe besoj se do keni çfarë të na mësoni, çfarë të na rekomandoni dhe këshilloni nëse eventualisht pësojmë ndonjë traumë dhe si ti dim se simptomat ose të më sakt si dim se ndoshta jemi në një gjendje, do them, depresioni, në një gjendje ankthi, që e gjeneron trauma, por e dim se kemi edhe shumë lloje të traumave, por ne nuk jemi ekspertë të kësaj fushe, besoj se shumë çka do na thoni në këtë drejtim. Me që do e kishit filluar këtë emision? Unë dua të falenderoj, zonja Sepi, është një nderi madh për mua që të jem këtu me ju, sepse ju kam ndjekur edhe në për emisionet të tjera ku profesionistët e Maqedonisë do aty intervistohen dhe ndihem shumë e fat që të kem kontakt me ju sot. Tema është shumë interesante, faleminderit që e prekët. Unë jam promovuar në Gjermani, në një universitet, aty në repartin e punimeve shkencore, kemi bërë një studim mbi çrregullimet post-traumatike. Sepse është një temë që nuk është shumë e prekur, edhe për vendet evropiane, është pak si e nënvlerësuar nga mjekët të cilët janë të mësuar më tepër të punojnë për me trupin, janë mjek somatik që i quajmë neve. Po do thosh edhe mjek që japin ilaçe. E drejtë, është edhe rruga më e sigurt. Jo vetëm kështu, po. Duke dhënë një recetë, e mbyllur muhabeti shumë edhe e ndihesh edhe e suksesshme si mjeke, pacienti është i kënaqur, ka një gjë në dorë. Por si mund ta trajtosh një pacient që të vjen me ankth, me depresion? Shpirtin, mund të themi kështu, si mund ta trajtosh një shpirtin një pacienti që është thënë më sakt në gjendje depresioni ose në ankth kështu me radhë? Ajo shumë është një proces, nuk ka një recetë, ka nevojë për shumë kohë dhe madje është për sistemin shëndetësor një barrë e rëndë sepse kushton shumë. Pra, për fatin e mirë në vendet evropiane e paguan kasa e shëndetit. Kurse me sa informatat shumë të sakta nga ju, kuptova që sistemi këtu për fatin e keq nuk e paguan dot, sepse buxheti është i vogël. E paguan, por në domethënë në një farë mënyre tjetër kemi edhe ne kontrolla në klinika, por me një termin të caktuar, minutazh të caktuar, me ndonjë rëmuj më tepër, nuk ke shumë komoditet, por rastet më të rënda trajtohen. Domethënë, këtu është problemi doktoresh, për çfarë edhe zgjodhëm këtë temë bashkë me ju apo jo. Do doja domethënë të na informoni se në cilat raste duhet të vizitohet një psikoterapeut, nga se tek ne fatkeqësisht akoma nuk vizitojmë atëherë kur është ndoshta në fazën e parë ose atëherë ndoshta edhe kur jemi në fillim të ndonjë problemi të tillë, presim kur të shkatzohet ose avansohet gjendja e keqe, do thoja, shpirtërore, psiqike, kështu me radhë, dhe shpesher familjarët janë ata që i marrin, ndoshta shpesher edhe me forcë, i dërgojnë për të trajtuar në klinikat terciale këtu te ne, por jo kështu shumë qefë, do me thonë, të shkojë një terapi të marrë, të psikiatrisë. Shumë e drejtë, aty që ngrini ju se tema është shumë e rëndësishme, sepse si që mund të imaginojmë, nuk duhet të presim që pacientit të shkojë në statin final të gjendjes së tij psiqike, pra të detyrohet me duke i qenë i lidhur, sepse shumë i dhunshëm, ose ka bërë tentativa për të vrarë veten, ose edhe raste të cilëve të vërtet ka ndodhur vetvrasja dhe është shumë shpejt, është shumë vonë. Pra, neve si përfaqësues të shëndetit, mjekët e familjes sidomos, ose edhe instancat e tjera, duhet të jenë në gjendje që të identifikojnë rastet që mase vinë me ato fazat e leta, me përmes simptomat thjesht të depresionit, të ankthit, dhe e nënvlerësojnë edhe çrregullimin post-traumatik që shihet aty. Pasi, si që tha, mund të ketë edhe pasoja vdekje pruese.
Prandaj mendoj që edhe konferenca që po bëjmë sot ka dhe qëllim edhe shkëmbimet profesionale, sepse është e nevojshme që edhe ato që ndodhin në Europë, filmat e reja të implementohen edhe këtu në vendet shqiptare, sepse njerëzit janë kudo njësoj. Pra shpirti i njeriu nuk ka nacionalitet. Dhe problemet e njëjta janë gjithkundit, doktor, para parasysh po. Po, të gjithë kanë dhe për sa i përket çrregullimit posttraumatik, definicioni do doja që ta përmbledhim që ta kuptojmë më saktë po se çfarë në fakt është. Nuk kupton, një gjendje traumatike nuk kupton perceptimi nga ana e pacientit të një situate që për të është shumë rrezikuese ose madje me pasoja vdekjeprurëse. Pra gjithë të thotë, në qofë se një pacient humbet të supozojmë edhe një të afërm, se i ka vdekur diku dhe ky person ishte shumë i rëndësishëm për të, edhe kjo është një mund të bëjë pasojë posttraumatike, nëse pacienti nuk arrin dot të ketë mbështetjen e duhur, qoftë terapeutit, qoftë familjes, pra të ketë mekanizmat që e ka përzien traumën. Definicioni i traumës është në thellë mbase sekreti që ne ta parandalojmë atë. Pra ne nuk duhet të nënvlerësojmë të themi dikush që ka kaluar qoftë një fakt të zemrës ose një insult cerebral ose që ka humbur një njeri të afërm ose që ka pasur një aksident me makinë ose që ka kaluar një sëmundje tumoroze. Mm-hmm. Nënvlerësohet edhe sëmundje tumoroze që mendon që okay, ka kaluar, shpëtoi, gjithçka shkon në rregull dhe pacienti quhet i shëruar. Nuk është e vërtetë. Pjesa më e madhe studimet kanë treguar që se pjesa më e madhe e kancerëve lën tek pacientët një çrregullim afatgjat traumatik që shoqëron jetën. Pse ndodh kjo? Sepse perceptimi që ka pacienti mbi jetën, mbi situatën është ajo që përcakton, është traumë apo nuk është traumë. Pra janë shumë pacientë të cilët mbase zgjohen në mëngjes në një reanimacion sepse kanë kaluar një arrest kardiak, pra kanë qenë në gjendje kome pothuajse, ngrihen dhe thonë, "Ah, oh, sishte një gjë e madhe, jeta vazhdon." Dhe kjo shpreh faktin që ky pacient ka një kontingjent të caktuar, ka mekanizma shumë të mëdha mbrojtës. Pra do të thotë që ka një familje që e mbështet, ka një gjendje të mirë ekonomike, ka një profesion të cilin i jep atë që e prish mendjen kur i themi ne, e prish mendjen me diçka të rëndësishme që ai ndjen veten mirë ose çfarë mekanizma mbrojtës të janë, është humori. Ka shumë njerëz që kjo është më i rëndësishmi, ka shumë njerëz që kanë humor të madh dhe çdo gjë marrin me të qeshur, ka shumë ikën ajo dhimbja, ajo trauma, ikën shumë kollajshëm. Është tjetër mekanizëm mbrojtës është fakti të kesh njerëz të cilët i ke shumë të besueshëm, që për çdo gjë hall që ke të shkosh dhe të hapësh zemrën, që themi ne. Një tjetër mekanizëm mbrojtës është të besosh. Pra besimi është shpëtim për shumë njerëz, pavarësisht çfarë besimi, ose në fe ose në diçka tjetër që beson me zemër, edhe ajo të jep jetës një kuptim pas një përjetimi traumatik. Dhe si që thamë, nuk duhet jetë pa tjetë vdekja për jetime vetëm për kërcenimin e jetës të pacientit. Po, ato mund të jenë edhe trauma nga një ndryshë nga një tjetër të afërm. Pra në që se fëmija ose bashorti kalon një rezik për jetën edhe antarët e familjes e përjetojnë një emocion shumë të fort, prandaj do ishe këshilla ime drejtuar edhe popullatës në total, sepse jo gjithmonë shkojmë tek mjeku, siç e thamë këtu janë është sistemi pak jo favorizues për sa i përket një trajtimi afatgjat, sepse një trajtim post-traumatik ka nevojë të paktën një vit mas edhe më gjatë. Dhe nuk bëhet fjalë të shkosh tek mjeku 15 minuta dhe të thotë po, ti ke çrregullim post-traumatik, urime dhe miropafshim. Ajo është ka kosto, ka nevojë për kohë dhe që ti përshtatemi mbase pak vendit ton këtu, do ishte mirë që dhe popullata të sensibilizohesh. Dhe me kushtet, me mënyrat e veta të përpiqesh ta njohësh problemet, mos ta nënvlerësoj nëse një antar i familjes e ka këto shqetësime dhe gjithmonë nënvlerësoj. Dhe së dyti, pastaj të ketë mundësi që të paktën një konsultim psikiatrik ose neurologjik në mënyrë të tillë që edhe ai vetë që ka të ketë një përkrahje mjekësore dhe jo ta bëj gjithçka vetëm në rrugë popullore ose kështu me çfarë thot shoqëria në përgjithësi. Ne do ndalemi pakës më vonë tek një çështje dhe do doja një krahasim domethënë me popullatën evropiane dhe rrethin ton apo jo këtu kemi të bëjmë Shqipëri, Kosovë, Maqedoni dhe vendet e Ballkanit ku për çdo rast edhe në mënyrë vetanake konsumojmë antidepresiv, por thash besoj se pakës më vonë do e prekim këtë temë, do ndalemi te llojet e traumës. Ju përmendët na sqarua çfarë është trauma, por ne kemi disa lloje traumave për cilat normal unë nuk do i përmendi, do ju la juve që na i sqaroni se për çfarë trauma do me thënë duhet kërkojmë shërim tek një ose me një terapi psikoterapeutike që të kalojmë sa më lehtë këtë. E jo të këtisim ilaqe për
thënë më sakt, i harrojmë gjitha halet, brengat, dhe ajo disi më tepër i fusim si në në gjendje gjumi, në gjendje mpirje emocionale, sa ato vetëm të qetësojnë medikamentet. Po problemi nuk e zgjidhin. Po. Eksakt. Atëherë, nëse do flisim nga ana mjekësore, traumat kemi psiqike dhe traumat trupore. Ne sot tema jonë është për traumat psiqike. Tek trauma psiqike kemi ndarjen në rrsaj të shkallës së traumës. Pra janë trauma e lehtë, e cila përjetohet një muaj deri në 3 muaj dhe nëse nuk persistojnë, nuk qëndrojnë në simptomat e traumës, që do të thotë kjo gjendja depresive, gjendja e ankthit, gjendja e alarmit, që pacienti ndjen në çdo moment aty do ai është kërcënuar për jetën, edhe pse nuk ka më rrezik, pra aty nuk ka më aksident, sëmundja është dukur, i afërmi që ka përjetuar diçka të rëndë, është shëruar, është mirë. Pra ai përsëri jeton nga ana emocionale se kur të jetë në vëmendje të vazhdueshme rreziku për jetën. Ai vjen si ndonjë sëmundje kronike trupore, ai vjen ashtu. Eksakt. Nëse kjo apo shkon deri në 3 muaj, atë ne quajmë një traumë akute, të cila pastaj pas 3 muajsh, nëse nuk kanë më simptomat e traumës, atë pacientin mund ta quajmë të dalë nga rreziku i një çrregullimi posttraumatik. Kemi apo grupi i dytë, dhe ky është shqetësimi i jonë për ditën e sotme, që pacientët që zgjas i kanë simptoma më tepër se 3 muaj. Atë flasim për një traumë si çrregullim posttraumatik kronik. Kronik. Dhe rreziku që ky çrregullim posttraumatik të zgjas jo një vit, por të zgjas 10 vjet ose madje gjithë jetën, është shumë i rëndë. Dhe ky është ajo kategoria të cilën ne duam ta trajtojmë me patjetër. Patjetër që edhe grupi i parë të akuteve, edhe atyre duhet t'i japim, ne quajmë në Gjermani këto intervencionet akute që janë të angazhuar madje nga bashkia e qytetit, personat aspektit të social që vinë në shtëpi dhe janë shoqërojnë, më merr vendje edhe shoqërojnë ndihmojnë, po mos gjendet personi vetëm në situata kaq kritike që ka. Këtu besoj që shoqëria që e ka nuk e kemi, fatkeqësisht nuk e kemi. Edhe kjo gjë është shumë e mirë, mund të them nga eksperjenca ime. Pra për grupin e parë po e quajmë që përderisa pasojat nuk janë, është më pak e rrezikshme. Po i dyti, çfarë bëhet me çrregullimin posttraumatike kronike? Aty me të vërtet duhet një strategji, po e quajmë, edhe nga politika shëndetësore, që këto grupime njerëzish të mos vuajnë gjithë jetën vetëm sepse nuk bën një 3 mujorsh ose një 6 mujorsh një shoqërim nga një terapi ose edhe qoftë edhe këtë punonjësit social, që të paktën ai të ndihet i dëgjuar, sepse sekreti, kush është sekreti i psikoterapisë? Thelbi është që pacienti ndihet i vlefshëm, që ai nuk është i harruar nga njerëzit që ka përqark. Pra nëse një fëmijë ka një problem dhe mamaja ose prindi thon, "Ah, nuk ka asnjë lloj problem, do kaloj." Do bëj gjë që mirë, asnjë nuk e dëgjon se kush është halli i këtij fëmie, atëherë rrezikojmë që edhe jetën, po flasim për moshat e reja që janë dhe më të rëndësishme, po i quajmë për nga perspektiva, atë shkatrojmë jetën qoftë edhe të një adoleshenti ose të fëmia, sepse ai asnjëherë nuk u mor seriozisht. Pra gjithmonë u bagatelizua, i qëmë neve u banalizua problemi me ato shprehje që njerëzit e kanë të zakonshme. Se do bëhesh mirë, kështu e ka jeta, jeta nuk është ferë. Po, gjitha të shprehje i kemi, për diqë më ripo. Që duhet të vendosim neve ato si punë në gjithës si tek plaga, por nuk e trajtojmë dhe plaga mbeti që lëbëzohet. Pra ne vendosim, duam që ta mbyllim temën dhe i vendosim një gjë aty mbi toj që të themi që unë të thash llafin e mirë, që gjithë në të Shqipërisë, e thash llafin, por ama nuk u mora me këtë person, nuk e dëgjova një herë në një orë, një gjysmë ore, që çfarë me të vërtetë e shqetëson, çfarë e brengos, që edhe ai të ndihet në fund të fundit në hallin që ka shpirtëror, të ndihet i marr seriozisht. Doktoresh, shkojmë me shenjat e para. Pa. Besoj që do na vlen shumë të na shpjegoni se siç thatë edhe ju, po siç po them edhe unë, siç mendoj edhe unë, rallë herë mund t'i dim ne ose po që se ta zëm veten, ta marr shembull. Më shef dikush nuk din se çfarë halli kam dhe ndoshta do i dukem çdo herë që jam okay, jam rregull, jam kështu, po ndoshta unë ndihem atë moment mirë ose një kohë më gjatë mirë, por dukja është ndryshe. Dhe në këtë kontekst, të lutem, cilat janë ato shenja që ne si familjar, qoftë edhe si prind, qoftë edhe si shoqe, si shok, mund ta dim se një i afërm yni ka ndonjë hall për cilin duhet t'i ndihmojmë ose ta këshillojmë që shko, nuk është asgjë të shkojmë në një terapi 2-3 muajshe apo pa marr parasysh sa. Në përgjithësi pacientët që më vijnë mua në klinik,
prindit për shkakun që vi me fëmijë ose edhe fëmijët për prindit më të moshuar, supozojmë që kanë dhe ato fazat e vonshme të depresionit, të çrregullime posttraumatike, vijnë me faktin me arsye të thjesht nuk po funksionon më në jetën e përditshme. Pra ato detyrat që duhet të kryej çdo njeri, pavarësisht moshës, nuk i kryen më. Pra fëmia nuk shkon në shkollë, njeriu nuk do të punoj, nuk e ka fuqin të punoj dhe i moshuari ankohet se ka dhimbje në gjithë trupin dhe është vazhdimisht vetëm së mori. Mi e këtë thonë se s'ka asgjë. Mi e këtë thonë s'ka asgjë dhe ai ndihet shumë i marrë jo seriozisht, shumë i tallur, po i them në hallin që e ka zënë. Pra, ajo që ndjen, që e qonë, mbase pacientit e mjeku, ose dhe të ki afër minë, që ose nuk është mjeku aty, është që nuk po funksionon. Edhe, qëfar bëhet aty? Me të vërtet, shënjat fillojnë pëse nuk funksionon kë individ, ose kë adolescent, ose kë fëmijë. Sepse fuqia e jetës, ajo vitaliteti që ka çdo njeri fillon që dhe këte motivacioni që ka për jetën, qëllimet që kanë e të tjera. Pra fillon shenjat e para janë me një gjendje apatike, nuk ka më fuqi që në mëngjes të ngrihet. S'ka dhe vullnet. Nuk ka vullnet, e shikon çdo gjë, është një shenjë e qartë e depresionit, fillon me shenjat e qarta të depresionit, me izolim shoqëror, pra nuk ka më kontakte sociale, nuk janë më interesante të mjaftueshme që të dali edhe të krijoj edhe kontakte të reja, fillon që nuk bën më sport, nuk nëse bën sport ose që pastaj duket edhe higjienën personale më rralle. Po, pastaj do të shkon akoma edhe më të rënda që duket që edhe në paraqitjen që nuk higjiena e trupore ose dëshmbathja. Gjithçka pastaj pra shoqërimi, vizita tek familjarët, mbyllet, mbyllje në vetvete. Një më tepër izolohet, krijon edhe fobira të ndryshme sociale, thotë që unë nuk jam i mirë mjaftueshëm, nuk më don njeri, do të thonë edhe brenda edhe marrëdhëniet brenda familjes, në familjes prandaj edhe përfundojnë tek mjeku, sepse në përgjithësi vijnë edhe dy ose tre persona se të gjithë janë. A janë të zhurmshëm nga ndjenran? Kemi edhe persona tjetër që ndoshta gjatë gjithë kohës janë edhe kundër, ka njerëz që izolohen dhe ka njerëz që bëhen agresiv, e shprehin agresivitetin e tyre ndaj problemit shpirtëror që kanë duke u ankuar vazhdimisht, që asgjë nuk funksionon, prindrit nuk më duan ose asnjë nuk më don, edhe me të vërtetë i shprehin atë revoltën jo sepse janë agresiv, por sepse nuk kanë mekanizëm tjetër mbrojtës, që sepse por nuk ta kishin atë agresivitet, atëherë do ishte pra ata një kapitulim, po e themi shpirtëror, dhe në mënyrë instinktive trupi e ka rregulluar që gjen një mënyrë. Sa e bën me apati, sa e kanë janë hiperaktiv, janë agresiv. Pra të gjitha këto shenjat janë të leta, por nuk duhen të banalizohen, ju lutem. Duhen të vlerësuar si një problem që humbja e funksionalitetit nuk është thjesht se nuk ka dëshirë personi, por me të vërtetë shihet një tablo e gjerë, e komplekse të konflikteve që ka ky njeri, të traumave që nuk i ka përpunuar, edhe të emocioneve që nuk i kanalizon dot, i mbledhen për së brendshmi dhe nuk i nxjerr dot ti bëj të dukshme për persona që ka përreth. I mësuam shenjat, çka, si të veproj? Po. Të mos pimi ilaçe, për të qetësuar. Po, pa tjetër. Ideja është që asnjëherë nuk fillohet trajtimi i çrregullimit posttraumatik ose dhe çrregullimeve të tjera të ankthit ose depresionit me medikamente. Pa tjetër, format e rënda jemi të detyruar, sepse bëhet të laftë në njëherë për rizikimin e jetës së pacientit dhe jemi të detyruar të marim masa radikale, por, gjithmonë, bëhet trajtimi me psikoterapi, sepse nuk ka efekte anësore. Pra, ajo që mund të humbasësh është që terapeuti nuk të pëlqen dhe do shkosh tek diku tjetër. Por nuk ka efekte anësore dhe dyta nuk është aq efektive thjesht të marrësh medikamente sepse siç e thatë edhe vetë, nuk trajtojmë problemin, por thjesht simptomën, dhe simptoma nuk është halli, nuk është ajo shenja që thon problemi, që ai nuk funksionon, që ai është depresiv, që ka ankthe. Problemi është i fshehur dhe atë duhet ta gjejmë, duhet ta marrim seriozisht, edhe kjo bëhet vetëm duke ulur një orë në ditë për disa muaj rresht, një orë në javë, me një terapeut, me një profesionist, i cili me të vërtetë shpirtin e nxjerr në ato laminat e saj dhe e shikon se ku qëndron gërçi, po i themi.
Doktorish, derisa përmendet fazat e më të vonshme dhe më të vështira për të diagnostikuar jo, po për të trajtuar, do doja dhe me thënë t'ju pyesi dhe për një çështje që shpeshere dhe gjojnë nga psikologa, psikiatër, po edhe lexojmë në rrjetet sociale se koha e dimrit, stina e dimrit disi i bën njerëzit më tepër i shtynë të bie në depresion, ma dje kemi edhe raste si që të shkenca, po jo statistikat e organizatës botërore të shëndetësisë, që vjen ndoshta edhe një moment kur personat në depresion ose që janë duke përjetuar një ankth, një traumë, mund të bëjnë edhe vetvrasje ose bien deri në atë shkallë që mendojnë. Ka dhe mendime të tentojnë mandej të vetvriten. Qëndron ky konstatim? Po, kjo është një konstatim i vërtetuar nga mira studime të kryer në gjithë botën, nëse do e krahasonin për Europën, është e konfirmuar që vendet evropiane veriore ku ka më pak diell dhe dimri është më i gjatë, duke filluar nga sipër në Norvegjia dhe Suedia që kanë gjysmë të vitit janë dimër, dhe sa më shumë që të ulemi në drejtimin e Ballkanit, ulet edhe niveli i depresionit në dimër. Pra drita diellore është një faktor që ndikon jo vetëm një mungesën e vitaminës D ndërmjet përmes lëkurës sepse nuk sintetizohet, por ndikon edhe në shfaqjen e depresionit si një reakcion normal sepse mungon stimuli i dritës që i gjallëron qelizat e trurit. Prandaj rreziku është sidomos edhe në moshat të pak nga 60 vjeç e sipër që në stinën e dimrit të bëhen shumë të plokësh, të kenë një mungesë dëshire për aktivitete, edhe një mungesë dëshire për jetën. Edhe kjo mungesë dëshire mund të shkojë në raste pak të lëna pas dore, mund të shkojë me të vërtetë edhe në dëshirën, në mendimet e para për të vrarë veten, dhe në qoftë se kjo nuk parandalohet në kohë dhe nuk identifikohet nga rrethi familjar, por edhe nga mjekët, atëherë personi në fshehtësi, sepse këto lindin me të vërtetë, sepse njerëzit që kanë këto mendime janë edhe kanë ndjenja faji, nuk duan të shqetësojnë të tjerët, edhe mbyllen vetvete dhe nuk ua tregojnë kush, edhe si rrezim këto mendime konkretizohen në një moment shumë të fshehtë për të gjithë rrethin shoqëror me një aktin e vetvrasjes. Dhe kjo është urgjenca e vetëm psikiatrike. Pra, vetvrasja, të cilën, prandaj gjithë terapia zgjidhje që bëhet në psikiatri ose në edukimin e popullatës, në anën shpirtërore, është të parandalohet në fund fundin një depresion me vetvrasje. Një këshill, doktoresh, si të zgjidhemi me më të moshuarit? E dini se tani nuk po kemi kohë, besoj që edhe tek ju atje edhe në Perëndi, po edhe këtu nuk kemi kohë, kemi jetë një dinamike, pastaj teknika e ka bërë vetën, fëmijët merren me teknikë, me kompjuter, me telefon e kështu me radhë, po më të moshuarit disi na kanë ngelur pa muhabet, pa afërsi, edhe nëse shkojmë i vizitojmë disi fatkeqësisht, si të veprojmë me ta, ose thënë më saktë, ata asë që do shkonin tek psikiatri ose të psikologu për të vizituar, nuk shkojnë. Ne nuk po kemi ko të meremi shumë me ta. Si do në akshit këshiluar të veprojmë tani me... Ose, është problem kjo? Mendoni se është problem? Është shumë problem i madh, sidomos për tema shqiptare. Edhe ata i kemi në kohën e fundit depresion. Vetë ballkanike janë të gjithmonë ato frymën e një familje të madhe, e një lidhje shumë intenzive fëmijë-prindër. Në kohën që në vendet evropiane, që prej moshës 18 vjeçe është edukata që prindi ndahet nga fëmia dhe prindri është i prindit ku në moshë më të përparuar, pra nga 60, 70 vjeç, janë të përgatitur që ata do jenë vetëm. Prindri tan akoma nuk janë. Ata nuk, sepse, si që thamë, është një çështje etnike, po e quajmë neve etnit, sidomos shqiptare, kemi atë, me të vërtetë atë dashurinë. Edhe e mirë është kjo, apo, veti e mirë. Ajo shumë e mirë, është shumë e mirë, po krijon në ana psikologjike edhe problemet përsa i përket vartësive. Pra, prindrit, fëmijët përsa kanë qënë në statusin e fëmijës, ka qënë gjithmonë pak të varu nga prindrit, dhe pastaj kthehet raporti kur... Prindrit varen nga fëmijët, po. Dhe, si që dim, vartësirat psikologjike janë do njerë dhe të dëmshme, sepse përgjësin nja jep dikuj tjetër, dhe përgjësin nuk e fare përgjësi. Pra, pritshmëria e generatave të vjetra në treba shqiptare është që fëmijët të sigurojnë edhe për lumturinë e tyre në moshën më tutje. Që ende është e kapshme? E shë mirë kuptishme, se mardhënit njërzore duhet t'i kujdesësh
për marrëdhënie njerëzore. Pra nuk bëhet fjalë vetëm për prindit, por për të gjitha marrëdhënie duhet të kenë. Se kjo na dallon apo jo? Ajo na dallon, është fortësia jon, është fortësia jon, pika jonë e fortë, por e diferencuar që të krahasoj atëherë shoqëritë e përfjalës. Që mos ndalesi si për shembull dhe jam kundër kësaj dashurie që kemi, por thjesht po kërkojmë këshillë si të veprojmë me të moshuarit, se nga nuk vizitojnë ata. Edhe ju vetë sikur që dërgoja tani, domethënë te ndonjë i moshuar nuk ma merr vendja se do pranon të fliste me ju për hallet e tij. Nuk në aspekt mjekësor. Besoj që është një moshë e cila me të vërtetë ka dëshirë që të flasë. Pra, nëse është një mjek akoma dhe më mirë, kam përshtypjen që çdo njeri që do shkoja unë do bëja vizitë shtëpisë, si mjeka familje, do thosha, hajde ulemi dhe do flasim pak për hallet, po ato nuk do flitet në aspektin psikologjik, që me të vërtetë shikohet problemi, por do flitet për gjithçka. Për problemet e dhimbjet fizike, po. Eksakt, domethënë pra, është një pyetje shumë e drejtë ajo që ushtruat, por përgjigjja është për faktin e keq që nuk është shumë eksakte, sepse është edhe një shkencë shoqërore dhe jo tamam mjekësore, se është një problem më tepër familjar, shoqëror, pra mund të them, nuk ka të mesme, nuk ka një zgjidhje absolute. Lidhjet familjare janë kryesore, që edhe moshat e vjetra të mos kalojnë në demenca, për shkak të harresave, sepse të qenurit vetëm, jo të qenë vetëm në depresion dhe në ankthe, por më e keq që humbjen e graduale të kujtesës, dhe këto kemi shumë diagnoza po. Edhe atëherë edhe një barë për shoqërinë, sepse nuk kujdesen dot më për veten e tyre. Prandaj them, për ta parandaluar edhe këto pasojat psikike deri te demenca, do ishte mirë të kujteseshim për familje, për të prindrit, për të afërmit e moshuar, por edhe gjithmonë të përpiqemi që të kemi dhe mirëkuptimin e tyre, të sigurojmë që ata të kenë mirëkuptim, që edhe moshat e reja duhet të luftojnë shumë në fund të fundit për atë jetë dhe standard që ata kanë arritur. Pra është një punë e dy anshme, mund të them. I lutem gjeneratave të reja për mirëkuptim, për të gjeneratat e reja dhe ana të vjetrave ndaj të rejave dhe ana sjelltas, pra është një bashkëpunim gjeneratash. Ju në pakës më herët gjatë bisedës e theksuat edhe dallimin me sistemin shëndetësor ose sistemin shëtëror si çështje që ata sigurojnë, domethënë personat të cilët shkojnë, i vizitojnë, po edhe aktivitetet të ndryshme për... Që bënë në kuadrën e tutorat zileve, po, ose... Te ne nuk ekziston, kjo kështu që... Është drejt, po kjo është pra... Kreç ka bëjnë aktivitetet, zakonisht duhet t'i bëjnë në mënyrë vetanake, me ndonjë shoqatë të pensionistëve, gjë që edhe në natona prindritan nuk janë aktiv në këtë drejtje. Unë jam kundra azileve ose çdo institucioni ku njerëzit e moshuar që kanë arritur kaq shumë, kanë bërë kaq shumë për familjen, të izolohen diku larg shtëpisë së tyre, sepse shtëpia është ai vendi që është të shpirti i njeriu. Ende kemi shtëpi dhe vaj zoti çdo herë kemi po. Atë ku jam nuk më pëlqen, unë kur nuk do të çoja prindit e mi po të vinte koha, asnjëherë nuk do të çoja dot në azil sepse është diçka jo sociale, nuk ka të bëjë me të vërtetë vetëm me që unë të funksionoj dhe sakrifikoj çdo gjë edhe prindit. Dhe kjo nuk është e drejtë, por duhet të krijojnë struktura të tjera të paktën, pra ka qendra ku shkojnë 2-3 orë në ditë dhe bëjnë aktivitete, takohen të moshave të ndryshme, bëjnë ato luajnë shah ose gjërat e tyre çfarë u intereson. Kjo e quaj që është një zgjidhje mesme, që edhe kujdesesh për gjeneratën e moshuar dhe në një të njëjtën kohë jep atyre shansin të vazhdojnë jetën siç e kanë pasur në ambientet e tyre të familjes, edhe mos të ndihen të lënë më njëherë. Kjo fushë është shumë e gjerë dhe një paletë temash do të kishim pas mundësi, do me thënë, ti trajtonim dhe me knasi do i dëgjoja, por diçka tjetër që ju mendoni se është më rëndësi të ndani për shikuesit e provitës. Unë të them, që emisione të tilla ose dhe bashkëpunime profesionale siç po bëjmë sot me Tetovën kanë gjithmonë sillin ide të reja, sillin bashkëpunime të cilat mund të konkretizohen mbase edhe me të vërtetë me hapjen e një qendre për sensibilizim, qoftë edhe për të moshuar që thamë ose edhe për të themeluar pak më tepër këto aspektin psikiatrik dhe psikoterapik. Pra, ka vetëm pozitive dhe jam shumë e lumtur që kisha këtë ftesë sot. Doktoresh, në shikim të parë, mund të vërini personin, ose ta analizoni, qëfar të legjua e gjua e trupit momentalisht? Êshtë kontakti, ja do e marrë shembull vetin, se thjeshtu. E qëka të kështë të thënë për gjuën e trupit? Ashtu do temë, se spatëm shumë kontakt, apo jo, tash me njeru futëm në bisejtë zyrtarit. Unë do e njëre shumë, në zonja se dje, me edhe në pak edhe me emisionin, e qëen është vital, edhe unë vita, atëherë... Pro vita, po për jetën, po. Edhe ti transmeton, sepse janë disa mekanizma
që në psikoterapi i kemi ose të psikiatrisë i kemi të pavedishëm. Dhe kjo është edhe dyra e profesionistit, si gjëra që ne ndodhen përreth nesh në mënyrë të pavetëdijshme t'i analizojmë dhe t'i kuptojmë. Ajo që unë përjetoj ka shumë rëndësi kur jam në pranim tuaj. Dhe unë ato që përjetoj është shumë energji, shumë vitalitet, po e quaj shumë energji pozitive, dhe kjo është prej, nuk është e imja, por është e jotja, është ajo emocioni që ti më transmeton dhe unë e perceptoj që po më vjen nga ju. Prandaj më mbetet e psikoterapeuti ose psikiatri më mbetet vetëm të përshkruaj çfarë ndjen ai. Dhe kështu ka edhe një pasqyrë të personit që është përballë. Unë do e thej rregullin tani si gazetare, ha. Dhe ja do e marr shembull veten, për shembull, ja le publikisht do e ndjekin, domethënë shikuesit e provitës, ha. Se nuk është turp të shprehemi domethënë për ndonjë problem eventual të psikiatri, ja, thash fillova me çështjen atë se çfarë flet trupi im, mendoni se kam problem apo jo. Po edhe un kam problemet e mia, profesoresh, doktoresh. Kështu që ajo të bëhet unike. Pse harro që nuk ka perfeksionizmi, është ajo është sëmundja, të pretenduarit që të gjithë jemi perfekta dhe nuk kemi defekte. Ajo ato defekt cepat që na mungojnë, ato na bëjnë një figurë, një mozaik perfekt, pastaj sepse je unike. Kështu që inkurajimi im është për të gjithë që mos të stigmatizoni, ju lutem, edhe shqetësimet e lehta, edhe ndryshimet të humorit, të personalitetit, sepse nuk është turp, nuk ka asnjë lloj problemi, të konsultohesh, edhe ta shohësh veten tënde si të rëndësishme, edhe duke i dhënë kohë vetes për të bërë qoftë edhe një terapi, qoftë edhe një bashkëbisedim me një specialist. Unë mendoj se ndoshta edhe unë kam nevojë për të dëgjuar një psikoterapeut, thjesht për të qajtur hallet e mia, po të mirat. Pse jo, ato rrokë që fiton çdo njeri mund ta investoj qoftë në fitness, në dishku shkon për një terapi për veten e vet, dishku bën masazhe për trupin e vet, thjesht masazhe për shpirtin. E rregull. Tani të shkojmë edhe me këshillat se a ka ndoshta këtu nevojë çdo i dyti të shkojnë në psikoterapi. Duke marë parasysh jetën e sot me dinamike, streset, gjendja ekonomike, gjendja politike në vend, e shumë qka tjetër. Po, atyre mund të them. Shkojnë në Gjermani çdo i dyti? Nuk shkojnë çdo i dyti, sepse është edhe burokratia është pak e gjatë. Nuk është se çdo njeri që vjen edhe do një psikoterapi e gjen me njëherë një vend të lirë, sepse ne jemi një numër shumë i kufizuar, të licencuar, dhe është kjo është arsye se kam zgjedhur si specialitet se shumë i kërkuar. Që do të thot? Patjetër, kjo që ju thoni që unë do të shkoj në terapi, pse jo? Pse jo? Sinqerisht, pse jo? Po, funksiononi në mënyrë të mrekullueshme, jeni një imazh kaq i dashur për popullsinë këtu, mendoj që juve nuk keni problemi funksionaliteti. Në momentin që një person fillon dhe vuan në të përditshmen e tij, vuan në sensin që me të vërtet nuk arrin më të jetoj si që ka jetuar deri tashmë, nuk kryen punën e vetë, nuk ka marrëdhëniet me familjet janë të shkatruara, marrëdhëniet me shoqërinë janë të dëmtuar. Pra në të gjitha fushat e veprimit të individit ka probleme, atëherë themi që kemi të bëjmë me sëmundje. Dhe atëherë është indikacioni i domosdoshëm që ai të trajtohet. Kjo që juve dëshironi është diçka që njeriu në një fazë të jetës së vet, ku ka arritur një stabilitet ekonomik, dhe ka dhe kohën, sepse siç e dini, po patë fëmijë të vegjël dhe të duash të bësh terapi nuk të premton koha. Tani moshat e tilla kemi kohë për veten. Kemi kohë të merremi me veten, po aktivitete fizike, po atëherë pse jo? Shëtitje, shoqërie. Unë mendoj që unë e kam thënë një herë me profesor shumë të famshëm aty që unë i vina Shqipëria dhe mendoj që terapia është luksus. Edhe ai të më thonë u inatos shumë, sepse ai nuk e shikon psikoterapinë si luksus, po si një domosdoshmëri. Do të thotë që çdo njeri për mendimin tim ka nevojë në një fazë të caktuar të jetës ku ai e vendos vetë që unë tani dua të merrem me veten, doja këshilloja të bënte terapi, sepse çdo njeri ka nevojë ta njohë veten dhe më mirë. Dhe këtë nuk e bën ai suksesshëm duke me njerëzit të familjes, por më tepër me një profesionist që e di se çfarë ndodh në atë momentin e terapisë. Në rregull. Krejt për fund, nga se ma mërmenja që edhe minutat na ikën, se me knasi do ju dëgjoja dhe me thënë shumë atë e për, edhe jo vetëm për këtë temë për cilën tani po flasim, por edhe për tema tjera që kanë bëjnë qoftë me stresin e përdiqëm, jetën dinamike,
avancimet në karierë, depresionet e ndryshme, shumë çka doktoresh, por për këtë emision mendoj se me kaq do e kishim rrëmbullaksuar me këshillat e juaja ose me atë që ju do të kishit dashur ta ndani me shikuesit e provitës që nuk janë të pak, domethënë, por provitën tani mund ta ndjehni domethënë edhe rrjetin satelitor, po edhe rrjetet sociale kështu me radhë, për gjithë ata që flasin shqip, që të kemi më të qartë se sa është me rëndësi të diskutojmë për problemet tona, e të janë shkalojmë ilaçet kundër depresionit ose dopingut, si të them, ndoshta ndonjëherë marrim edhe ilaçet të kundërt, apo jo, që thjesht na kthejnë vullnetin dhe na japin një energji pakës më tepër se që e kemi për të funksionuar për ditëshmëri. Domethënë, nga ky këndvështrim jeni mjeke, trajtoni gjermanët, them se jo, pse mund të shprehem kështu. Atëherë ju lutem ta shfrytëzojmë nëse rastin që nëse jo në aspekt mjekësor atje, s'paku me këshillat të ju dëgjojmë në gjuhën shqipe. Gjithmonë me kënaqësi, mund tema të tilla jo vetëm nga ana ime, por edhe nga specialistë të tjerë do i përshëndesja shumë sepse ka një funksion për të gjithë popullatën. Nuk bëhet fjalë që këto që diskutuam vetëm mjekët, sepse ata e kanë dhe pjesë të protokolleve të tyre të trajtimit, por kryesisht edhe për popullatën, të cilën duhet të kenë një farë edukimi për sa i përket aspektit shpirtëror, se psiqika më duket gjithmonë pak si me parajgjues kur thua psiqika. Unë e përdoj shumë në klinikë, them aspektin shpirtëror, është më humane. E doktorish, ishte kënaqësi atë ju dëgjojmë, ishte kënaqësi të dëgjojmë gjitha këshilla që na i dha dhe shpresoj se të gjithë ne që do kemi mundësi të ju dëgjojmë, po edhe une, do i zbatojmë këto rekomandime tjera dhe shpresoj se në një të ardhme do kemi mundësi që kemi edhe në emisionit tonë të drejt për drejt dhe kështu do shta do kemi edhe pyetje konkrete nga shikuesit e emisionit Provita. Ishte kënaqësia ime. Edhe, ja, ju uroj gjithë të mirat, edhe për projekte të tjera të bukura siç po e realizuam të sot. Faleminderit shumë. Pra shikues të nderuar, përveç i falendruam doktoreshës, normal se një falendrim i veçantë shkon edhe në adresë të juaj, por ju lutem që ti zbatoni rekomandimet e mjekës, nga se po që se i zbatojmë me ko, besojmë se gjitha problemet ndoshta ato të mëdha nuk do i zgjidhin, por me gjithat spaku disa nga këshillat e saj nëse i zbatojmë, shpirtin do i kemi më të qetë, po edhe trurin normal. Premje e kaq që nga të tova, shpresoj se do shikë mi sërish të hënën e ardhshme. Deri atëherë, mirëmbrëmje.